Pi kur ka fillu Trepça, është sistemi militar, është sistem ma i mirë, dhe më thonë këtu qitën rrubat, minator kur punojnë lagën, njerësën, edhe qitën rrubat edhe terën, që këtë sistemin, qështu lëshohen poshtë. E në qëtë dhomë që po i shihni, mundeni me i po metodat tradicionale të para më shumë se 100 viteve, se si kanë terë teshat e minatorve. Minatorët qëtë dhomë e kanë pra garderob, ku vinë me i hjek teshat që i bohen qull, sepse ata po punojnë në vend ku është 50-60 gradë Celsius. Kur e përfundojnë ndrimin, vinë i deshin teshat edhe i shtin dry, e pastaj i ngrehin lartë me zinxhir për mu ajros disa orë deri të ndrimi tjetër. Pra, që kjo metode lasht për ajrosjen edhe terjen e teshave të minatorve, është përdor me i mbajt robat në formën higjienike të mundur, ma higjienike të mundur. Për mu është interesant që para 100 viteve, këtë metode kanë menu si metodë higjienike, edhe kjo metodë higjienike nuk ka ndru që 100 vjetë. Prap për me i ajros teshat, nuk përdoret naj metodë më avancume për ventilimin e uniformës e minatorit, por është pikërisht kjo metodë që duken sikur trupan mishtore, por në fakt janë tesha të minatorëve. Kjo banja e punëtorëve këta e sistemin pi kur ka fillu Trepça, është sistemi militar, është sistem ma i mirë, dhe më thonë këtu qitën rrubat, minator kur punojnë lagën, njerësën, edhe qitën rrubat edhe terën, këtu është ky ventilatori që i fryn edhe terën, dhe më thonë kur vjen ndërrimin e tjetërin ndërrim, i ka rrubat e terën. Dhe më thonë këtu qitën qitë sistem, për shembull këtë sistemin, që këtë sistemin, qështu lëshohen poshtë, edhe tash kur ti qëtë rrubat, e ngrit lartë edhe çdo punëtor e ka këto konopin e vet, edhe ka drynin e vet që me i pos teshat e veta, edhe e mbyll normal me dry. Tash, pse të vjen pej miniere, i lën rrobat e punës, shkon hin banja atje, edhe në atë pjesën tjetër i ka njëjtin sistem, i ka teshat rrobat e shtëpisë, që vitkat i vesha dhe shkon për shtëpi. Dhe mo ky sistem dikun vitet 30-ta, kjo që shu u punu pej viteve 30-ta është dhe sot që kjo banja. Hala është funksionale. Këtu zakonisht da inxhinierat e do i kanë nëpër edhe hormonat i kanë teshat, mirë po kjo preferohet me konë për minator qështu, se na i keni ju i pot edhe vetë ato krejt me njerëz të largëta krejt, me shti në hormona ato nuk teren. Mirë po këta ventilatorat edhe këtu nxehtësia i teren edhe i ka të rrobat e te. Dhe mo kë sistem i vjetër, po është funksional hala vazhdo.